Zhurmës së ditëve të festave të fundvitit për emigrantët i është shtuar dhe një tjetër argëtim, pasioni për librin, i cili për një pjesë nuk u shua kurrë pavarësisht rutinës së punës së përditshme në emigracion. Sipas librashitësve, interesi ka qenë i madh kryesisht për librat me temë historike dhe gjenin e letërsisë për fëmijë. Interesi më i madh për librat për emigrantët janë tek librat historik. Për shembull, të Zogut, Ahmet Zogut, Bledin Feziut, Ali Pashës, këto librat janë shitë jashtëzakonisht shumë për emigrantët. Dallojmë edhe ke fëmijët që shitën librat që mos u masin gjuhën shqipe. Pra betare. Gjinia letërsisë për fëmijë ka qenë e kërkuar. Po, gjinia letërsisë për fëmijë ka qenë shumë e kërkuar. Para shkollorët, abetarët, emigrantët për fëmijë. Pastaj romanet disi. Nuk janë të pak të emigrantët në vendet të ndryshme europiane, të cilët atje ku jetojnë kanë një bibliotekë të pasur nga letërsia shqiptare dhe jo vetëm, duke trashëguar dhe ruajtur tek fëmijët e tyre jo vetëm gjuhën, por dhe njohur përmes librave, historinë dhe identitetin ton kombëtar.